Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Harrojni i lachet, përzini vaj u me fiq të tha dhe do shpëtoni nga së mundja që prek të gjithë. Në shumë vënd dhe të zonës të me zeut, betohen për të mira që vinë nga një kure thjeshtë dhe shumë me shëndechme. Bëhet fjalë për përzgjerjen e vajit të ullirit me fiç të thatë, Kjo kur 100% natyrale këshillohet të konsumohet kundër sëmundjeve dhe problemeve të tilla si konstipacion, hemoroidet, problemet me stomakun, anemi, kolesterol të lartë, bronshit dhe azm. Probleme me fertilitetin. Vlerat shëndetësore të fiqve të thatë, Fiqët të tha dhe të freskët kanë efekt laksativ në organizëm, sepse janë shumë të pasur me fiber dietike. Këto fruta janë efikaz për rënje në peshë. Fiqët janë një alternative shkëllqyër për trajtime terapeutike të njërzve të cilët janë alergjik në daj produkteve të bulmetit. Këto fruta janë burimet më të pasur abimore të kalqëmit. Fiqët e thatë janë jërzakonisht të pasur me antioksidantë. Studimet më të fundit konfirmojnë se konsumimi vetëm dy fiqëve të thatë në ditë ofron për mirësime të ndjeshme të sastive të antioksidantove në organizëm. Fiqët përmbajnë edhe sastit të më dhatë të kaliumit, Ky mineral është i dobishëm për regullimin e tensionit të gjaku dhe funksioneve të tjera të organizmit. Si pas të dhënave prania një acideve indyrore omega 3 dhe omega 6, mdihmon në parendalimi në atakut në zemër dhe mirë mbajtjen e tensionit të gjakut. Fiqët janë të mirë edhe për njërzit të cilët vuajnë nga veshkat, Nëse keni gur në veshka, zjeni 6 fich të tha dhe konsumoj lëngun gjdo dit për një muaj. Prania e vitaminës C të tek fich të zbart lëkurën e fityros dhe i e pasaj shkëlqim dhe shëndet. Fich janë të këshilu e shumë edhe për problemet me gjumin sepse përmbajnë triptofan. Për më të për vitamina B6 e këfisht. Vjen në ndim nëse ju vuani edhe nga të përzirat e mëngjesit. Receta me fiq të thatë dhe vaj u Ju duhen 20 fiq të thatë, vaj u liri ajsa për të mbuluar fiq të cilë do të fute në kavanoz dhe kavanoz qelqi. Futin i fiq në kavanoz qelqi dhe mbusheni me vaj u Mbyllë një kapakun dhe lërë një kabanozdi në një vënd të freskë dhe të erët për 20 dit. Gjatë këtyre ditëve, fiqët do të përthithin vajnë e ullirit, konsumoni një fik për para gjdo vakti. Frutat e thata në tërsi janë konsideruar si një ndërushimet më të qmuara dhe më të shëndechme për organizmin e njëriut. Gjithashtu, Ato kanë një efekt të mirë plot me antioksidant dhe kunder plakjes. Si pas ekspertëve në 100 gram, sheqernat kalojnë nga 11.2 gram në 50 gram, indyrat nga 0.2 në 2.7, fibrat nga 2 në 4.10 e më radhë. Por qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë se ato janë një bombë e vërtet energjike edhe për mbajtja e kalorive rritet madje dhe pes krasuar me fish të freskët. Përveç të se të thjesht ose me pak sheqer pluhur sipër, fish të that mund të përgatiten të mbushur. Ato mund të mbushen me bajame, arra, kikirik ose lajthi. Arsyet pëse duhet të konsumojnë fikun janë të shumët, ndaj po ju listojmë disa prej tyre. Fisht kanë të reguar rezultate të shkëllqyra të këzvogëlimi i rezikut të sëmundjeve të prostatës. Gjithashtu fisht uli nivelin e kolesterolit të keq në organizëm. Janë një burimi mirë i kalqymi dhe mineraleve të cilat po ashtu regullojnë shtypjen e gjakut, si pas studimeve më të fundit është konfirmuar se për shkakt të stasisë të sheqerit, Ekspertët nuk e kanë menduar as njëherë se fiku ndihmon në shërimin e diabetit, por për shkak të sasisë së sheqerit që kanë fuqit, diabetikët duhet të kenë kujdes me konsumimin e tyre. Por nëse të konsumohen me masë dhe mund të arrim deri tek zvogëlimi i nevojës për insulin tek diabetikët, janë një burim i mirë i kalciumit dhe i mineraleve të cilat rregullojnë edhe shtypjen e gjakut në organizëm. Kë frut për kujtesën, konsumimi regut i tyre parendalon anemin dhe për kujtesën, vetëm 4 fiqë të thatë në ditë sigurojnë, një të katër të nësasisë të rekomanduar të hekuri që i duhet organizmi tonë. Ka në nivel të ullët të indyrnave dhe sigurojnë fibra më shumë se gjdo frut ose perime tjetër. Fiku ruan eshtrat pasi janë të pasura me kalcium, minerale që kanë shumë funksione dhe ndërto edhe dhe e eshtrave. Janë shumë të mira për fëmijët në zhvillim, shtatë zënat dhe gratë në menopaus të cilat janë të prirura për osteoporoz. Personat të cilat kanë probleme madhore me pa gjumësin, ilaci natural për ta do të ishte fiku. Triptofani në fichë gjithashtu ndihmon edhe në shërimin e pa gjumësis dhe që regullimit të gjumit, përbërja minerale e tyre ndikon fare mirë edhe tek sistemi nervor. Si pas studimeve bashkohore, një djetë me fichë ndihmon në regullimin e presionit të gjakut, kapslokun, mbipeshen, parendalon së mundjit e zemrës, dhimbjet të fytit, parëndalon së të mundje të këqia të këgrat. Gjithashtu, fiku është një fruti ëmbër dhe unik në shie dhe në pamjet të ti. Fiku i thatë, ndryshën nga i i freskë këti, ronë më gjatë dhe mund të konsumohet edhe pas shumë kohësh. Përveç shies të tyre të shkëllqyër, kë frut në afron edhe përfitimet të ndryshme dhe është i disponueshëm gjatë gjithë vitit. Ne kjo për të na bërë të kuptoj më shumë përfitimet, dietologja Lovnet Batra ndanë këto përfitimet të ngrënjes të këti fruti. Fiqt përmbajnë fibra të cilat munden të ndihmojnë në promovimin e shëndetit të tretjes, duke zbutur dhe duke shtuar mas në jashqitje, duke ullur kapsëllokun dhe duke shërbyer si një prebiotik ose një burim, ushqimi për bakteret e shëndechme të cilat populojnë në zorën tuaj. Fish gjithashtu ndihmojnë në ullin e stresit oksidativ dhe nivelin e sheqerit në gjak. Acidi Apsicik dhe acidi malik dhe acidet klorogenike Janë përbërstit kryesor të cilët janë të pranishëm të këfiku dhe i cilin gjithashtu ndihmon në kontrolin e nivellit të sheqerit në gjak. Gjithashtu duke qënë një nga ushqimet e pasura me kalcium dhe fosfor, fiku nëziton në formimin e kockave dhe stimulimin e rriteve të eshtrave. Kaliumi është gjithashtu një mineral jetik i cili ndihmon trupin dhe ndihmon në kontrolimin e presionit të gjakut pasi lehtëson dikimet negative të natriumit. Kaliumi të kfish gjithashtu ndihmon në stimulimin e funksionit të muskujve dhe nervave balanson një gjithashtu lëng në sistem dhe ruan e l'ekulibrin elektrol. Pasuria e lëndove ushqyese gjithashtu të kfikus si vitamina C dhe E, gjithashtu dhe antioksidantët e fuqishëm, janë shumë të dobishëm për të ushqyër lëkurën dhe për të rinovuar qëlizat e lëkurës, Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!